Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot do të përgatisim një recetë shumë të mirë dhe shumë të thjeshtë, bukë me ullënj. Për përgatitjen e kësaj recete duhen këta përbërës. Duhen 280 gram ullënj, pra të zi dhe të jeshil. Duhen 380 gram miell, 1 gram rozmarin, 1 gram speci kuq, 6 gram far buke, maja buke, dhe duhen 380 ml ujë. Uji do t'jeni ftohtë. Vazhdojmë nga puna. Puna e parë bëjmë prerjen e ullive. Do ta bëjmë në këtë mënyrë, pra nuk do ta bëjmë kështu, do ta bëjmë përsë gjati, sepse edhe tek buka kur të gatuajmë do të dallohen më shumë, pra. Kjo është arsyeja që e bëjmë këtë mënyrë. Paruam me ulljen. Tash bëjmë ulljen e brumit. Kemi zgjedhur këtë e nxami sepse sasia e brumit që do të vinë ne do të jetë 3 herë më e madhe se sa brumi që kemi bërë në fillim. Pra bëjmë hedhjen e miellit, të rozmarinës, piperit kuq, majasës së farës bukës, kripën. Mos harrojmë se kemi prezent në çdo recetë. Ka një lugë kafje, kripe. E trazojmë mirë. Në mënyrë që këto të përzihen gjitha së bashku në miell, megjithëse takon të përzihet prapë në brumin, por gjithmonë fara e bukës, kemi thënë, dhe të trazohet mirë në gjithë sasinë e miellit. Tani bëjmë hedhjen e ujit. Dhe fillojmë i trazojmë bashkë mosën. Në momentin që mielli është bashkuar me sasinë e ujit, pra është njumur me ujë, dhe kemi përzier për disa minuta. Bëjmë edhe hedhjen e ullinjve. Sasia ullëve mund t'jetë më e madhe, më e vogël, por kjo sasi që unë e kam hedhur është e mjaftueshme, pra për t'i dhënë edhe shije, edhe kur ta servirim të kënaqen, pra, sepse ndihet shumë ulliri. Pra të dashur miqtë e mi, me kaq kemi mbaruar. Pas 8 deri 9 orësh, brumi jon është i gatshëm, pra kemi bërë me ujë të ftohtë. Në qoftë se ne do ta bëjmë me ujë të ngrohtë, kjo do të vijë shumë më shpejt. Unë e gatuaj gjithmonë me ujë të ftohtë, në mënyrë që recetën ta gatuaj në mëngjes kur të ngrina dhe ta serviroj për familjen time të ngrohtë. Tani do t'i vendosim letrën nga sipër dhe do ta lëm aq kohë sa ta shikojmë që brumi që kemi hedhur ne është 3 fishe e atij të fillimit. Ja pra dhe brumi ka pushuar aq sa duhet dhe ka arritur dhimin e duhur. Tani do të bëjmë përzierjen edhe një herë të brumit. Pra,
Si që shikoni, bumi është bërë shumë i mirë. Hedhim një sasi milli në tavolinën e gatimit. Vendosim doresat, pasi shumë nga ndjekësit e mi më kanë bërë kritik për thojt gjatë gatimit, edhe unë ja ku marrë në konsiderat, nuk ja ku marrë si vrejtje pra. Prandaj, du të gatuajmë me doresa sepse do të ngjeshim millin. E hedhim brumin tek milli ku e kemi të tavolina e gatimit, e ndajmë në 2 pjesë. Pra thash, mund ta ndajmë në kulishtë të vegjël edhe në 4 pjesë, pas dëshirës. Ne kemi dëshirë ta ndajmë në 2 pjesë. Ju gjatë gatimit mund ta ndajni edhe në 4 pjesë, nuk prish punë pra ndarja e brumit. Sepse do me bëni në kulishtë më të vegjël, pak rëndësi ka. I hedhim mirë nga sipër dhe ngjeshim derisa ta bëjmë një masë më trashpra, jo brumi kaq të butë. I hedhim miell përsëri, duke shikuar pra deri në kohën që mos trimi lagështinë e brumit pra. Dhe do t'ja hapim formën sipas dëshirës. Ne do ta bëjmë pak të stërgjatur, mund ta bëj shrumbullake, nuk ka shumë rëndësi pra. Dhe vendosim tek tava ku do ta pjekim. Pra kemi shtruar letër pjekje. Pra të dashur miq, ja siç e shikoni, tani brumi nuk gjet më në tavolinën e gatimit. Themi se është bërë fiks. E vendosim. E kemi vendosur tek tava ku do ta futim ta pjekim, por para se ta futim për pjekje, do ta lëmë të pushuar edhe për 1 orë tjetër në një ambient të ngrohtë. Pra kaloj 1 orë pas kohës që kemi hedhur tek tava që do ta fusim në furrë. Pra si që shikoni, brumi ka ardhur shumë mirë. Tani do t'ja vendosim letën e aluminit, do ta futim në tubë të pjekje në temperaturën 250 gradë për 25 minuta. Pas 25 minutash do ta heqim letën e aluminit, do ta lëmë edhe 10 minuta të tjera për me vendosur ngjyrën e kuqe. Pra të dashur miq, ka qëndruar në furrë për 25 minuta. Tani do ta futim për 10 minuta tjera, në mënyrë që të marrë ngjyrën e kuqe. Pra kemi lënë me letër aluminit në mënyrë që të zihet mirë, sepse ullit që janë për brum mund ta lënë pa pjek, prandaj është pjek në këtë mënyrë. Tani do ta futim edhe për 10 minuta të tjera në temperaturën 250 gradë. Ja, pra dhe buka me ulli, tani sa ka dalë nga furra, duket shumë e mirë, do ta provojmë dhe për shije. Duke ju falendëruar shumë për ndjekjen që më bët në këtë recetë, ju lutem të bëni subscribe të kanalin. Ju falenderit shumë, mirupafshim, shihem në video në radhës.